إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده وحبيبه ورسوله أرسله الله تعالى بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون وبعد يقول ربنا جل جلاله وعظمت قدرته استعيذ بالله بسم الله يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك وإن لم تفعل فما بلغت رسالته ويقول تعالى ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة Në të vërtet falenderimi takon Allahut, atë e falenderojmë dhe vetëm prej ti ndihmë dhe paqe kërkojmë, dëshmojmë se atë të cilin e ka drejtuar Allahu mëndosh nuk ka qenë mboçë ta humb. Dhe ai i cili ka humbur për shkak të mëkateve të veta nuk ka qenë mboçë ta drejtojë veç Allahut mëndosh. Dëshmojmë dhe vërtetojmë se Muhamedi biri Abdullahit, nipi Abdul Muttalibit, është robi dhe i dërguar i Allahut mëndosh e ka përzjellur atë për të përcjellur mesazhin më të lartë hyjnor Islamin. Dhe ka përcjellur atë ashtu siç dështoi vetë Zoti i Gjithësisë. Allahu mëndosh me ka nderuar umetin e Muhamedit alayhi salatu vesselam me shumë cilësi. Një prej këtyre cilësive më të veçanta me të cilën Allahu mëndosh e ka dalluar umetin e Muhamedit alayhi salatu vesselam dhe e ka nderuar dhe e ka fisnikëruar dhe e ka lartësuar është se pas vdekjes së pejgamberit alayhi salatu vesselam emaneti i përcjelljes së fesë tek njerëzia Emaneti i ftesës së njerëzve tek feja e Allahut mëndosh ka kaluar tek umeti i Muhamedit alayhisalatu wassalam pra tek muslimanët. Allahu mëndosh i drejtohet çdo njeri prej nesh në Kur'an në formën urdhërore në numrin 1-s ud'u ila sabili rabbika bil hikmeti wal maw'izati al hasana. Fto në rrugën e Zotit tënd me urtësi dhe me këshill të mirë. قل هذه سبيلي ادعو الى الله على بصيره انا ومن اتبعني ثوي kjo është rruga ime un ftoj për të kallëu mëndshëm duke qenë i qartë në argument un dhe ata që kanë besuar me mua apo ata që më ndjekin mua pra Allahu mëndshëm e urdhon umetin e Muhamedit alayhi salatu wassalam që të jetë ftues në rrugën e Zotit që këtë fe me cilën Allahu mëndosh e ka nderuar njerëzin përgjithësi dhe veçanërisht muslimanët të mos e mbajnë për vete, të mos bëhen egoist për ta përcjellin tek e gjithë njerëzia. Prandaj Allahu mëndosh ftesës në rrugë të Zotit i ka vendosur një sevap të veçantë dhe një shpërblim të veçantë për qenë stimul dhe nxitës dhe motivues të muslimanëve, ose për muslimanët që të vazhdojnë rrugën e ftesës drejt Allahut mëndosh, duke pas parasysh se çështja e ftesës nuk është një moment, apo nuk është një ditë, apo një muaj, apo një vit. Në asnjë momenti nuk ka të drejtë njeriu të thotë pra besimtarit që unë tashmë e kam kryer detyrën e ftesës, edhe me kaq po e mbyll këtë kapitull dhe të merrem me gjëra të tjera. Jo. Çdo musliman faqëdheu që dëshmon la ilaha illallah muhammed rasulullah mbart mbi supe nderin dhe privilegjin Por njëkohësisht edhe detyrën e përcjellës së fjalës së Allahut mëndosh dhe ftesës së njerëzis për tek feja e Zotit. Wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa amila salihan wa qala innani min al-muslimin. Nuk ka më fjalë mirë se sa ai që fton në rrugë të Zotit, punon punë të hajrit dhe deklaron që është musliman. Pra muslimani e vërteton Islamin e tij me punë të hajrit, pra e vërteton identitetin e tij me punë të hajrit. Mirë po pjesë thelbësore e këtij identiteti është ftesa në rrugë të Zotit. Wa man ahsanu qawlan, nuk ka më fjalë mirë se sa ai që fton në rrugë të Zotit, punon punë të mira dhe deklaron që është musliman. Dhe ky trinom, pra ftesa në rrugë të Zotit, puna e mirë dhe deklarimi për Islamin, në vetvete është ai trinomi që e ruan muslimanin edhe ta kryej detyrën e tij si ftues në rrugë të Zotit në formën më të mirë. Por edhe njëkohësisht të mos bie në sjellje të dyfisht dhe njëkohësisht të ftojë në rrugën e Allahut mëndshëm në shumë raste pa pas nevojë për shumë përpjekje verbale ose për shumë fjalë.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله نو كاما بون مير سسا قفتون روك زوتت وعمل صالحا dhe punon pun të hajrit, sepse ftesa verbale, ose në përmjet fjales, në shumë raste, është veçori, ose është mundësi atyre që kanë mësu në fenë e Zotit, janë shkolluar, janë specializuar, pra kanë edhe aftësinë oratorisë dhe kohën e durë për qenë të tillë. Kurse elementi i dytë i këtyre trinomi, wa amile salihan, punon pun të hajrit, i thot muslimanit që për qenë ftuës në rrugën e Allahut manushëm, nuk është kusht me qenë folës i mirë, orator i mirë, ligjërues i mirë, jo, nëse muslimani e ka shqetësimin e ftesës në zemrën e ti, e mbartë këtë shqetësim në kraharorin e ti, puna e ti e hajrit ka për qenë treguesi i ftesës, apo zuesi me i fjalin njerëzis të këftesë Allahut manushëm, se të këfeja Zotët gjithësisë. Dhe kjo është një mundësi që Allahu manushi jep muslimanit në çfarëdo lloj si më thon pozicionit të jetë, apo në çfarëdo lloj pune që të jetë, apo në çfarëdo lloj le të themi ngarkese si më thon shoqërore ose administrative që të ketë. Nëse shqetësimin e ftesës e ka në shpirt, Allahu manushi më ia përdor sjelljet e tij pozitive në atë lloj forme saqë bëhen tregues të islamit. Dhe këtu e vërteton historia, e vërteton edhe aktualiteti. Sa e sa musliman, sa njerëz janë kthyer tek feja e Zotit thjesht për një sjellje të filanit apo të filanës. Sa e sa për njerëz janë kthyer tek feja e Zotit thjesht duke i pa xhamatet e muslimanëve, duke shkuar në xhami ose duke agjëruar ose duke u solidarizuar me njëri tjetrin. Sa e sa për njerëz janë bërë musliman thjesht se kanë pa dikë të bëjnë një gjë shumë thjesht, duke treguar mëshirë ndaj një kafshe apo duke larguar një mbeturin nga rruga. Sa e sa prej njerëzve janë bërë musliman thjesht nga ndershmëria e natyrshme që ka treguar një tregtar apo një punëtor. Sa e sa prej studentëve janë bërë musliman për shkak profesorëve të tyre dhe sa e sa prej profesorëve janë bërë musliman për shkak studentëve të tyre. Dhe sa e sa sipërmarrës janë bërë musliman prej punëtorëve të tyre dhe sa e sa punëtorë janë bërë musliman për shkak të sipërmarrësve të tyre. Edhe pse nuk kanë ditë me mbajt shumë ligjërata, edhe me qenë orator të mirë. Dhe kjo është veçori që Allahu manushëm ja ka dhënë këtij ummeti. Wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah, nuk ka më fjalë mirë se sa ai që punon që fton rrugë Zotit. Wa amila salihan. Dhe punon pun të hajrit dhe deklaron që është musliman. Dhe Allahu manushëm mes deklarimit të Islamit dhe ftesës rrugë Zotit ka vendosur kë? Punën e hajrit. Që puna e hajrit tjetë tamam, ajo fortifikata e deklaratës e islamit. Dhe ajo kështjela, ku vinë njerëzit dhe strehohen, pasi ne deklarojmë që jemi musliman dhe ftojmë rrugë Zotit, dhe natyrshëm njerëzit pyesin, po ku është ky islami që t'i kthehemi? Dhe këtë ja tregojmë pastaj në përmjet punës. Pejgamberi alayhisalam ishte ftuës. Ja jo rasulu, bellig ma unzile ilejke min rabbik, o ti profet, transmetoje atë që të ka zbrit për Zotit tënë, u elem të falë fe ma bellak të risalete. Dhe nëse nuk do t'jesh ftuës, pra nëse nuk do t'jesh transmitus i kësaj, që ta ka zbrit Allah manushëm dije se nuk e ke realizu misionin tënë, që do të thot edhe muslimani, vetëm momenti kur e ndjen të tyre në ftesës, dhe silët si ftuës, dhe i fton të tjeret për të kfeja Allah manushëm me i formë e i tjetër, mu atëherë ka realizu atë mision dhe mesaj si me thanë që, dhe ka realizuat detyrë që ja ka ngarku Allahu manushëm. Pra tamam ka plotsu të gjitha dimensionet e qionit të timi e musliman faqet dhevët. Pejgamberi a.s. ndrojet dhe me njëherë kjo emanet i ram bisu për umetit Muhammedit a.s. dhe prisit e drejtë të muslimanve e patën të qartë të detyrë brez pas brezi. Dhe njënga tregusit kryesor dalus të prisve drejtë, njënga, dhe të prizve jo drejt ishte mobilizimi në detyrën e ftesës. Ishte mobilizimi në detyrën e ftesës. Pra ne dhe Ebu Bekri radiallahu anhu arda, kër i niste ushtrit për të përballë me Bizantin ose Persin, u thoshte ftonin rrugë të Zotit ata që nuk e kanë besu Zotin. Dhe u kujtonin ushtrive tyre, hadithin e pejgamberit Muhammed a.s.
Lein jehdi Allahu bika rajulan wahidan khairun laka min humrin niam, apo khairun laka min matalat alej shemza u garubet. Nëse Allahu manushëm do të bëj ty sebeb që dikush të drejtohet në rrugë të Zotit, kjo është ma e mirë për ty se sa gjithë dynja dhe qka brenda, apo ma e mirë për ty se sa pasuria ma e mirë e dynjas. Pse? Shumë e thjesht. Sepse taftosh dikon rrugë të Zotit, dhe ti është ti sebeb që dikush të besoj në Allahu në manushëm, kjo do të thot që ti e bë sebeb që ajtë hynë gjennet dhe shpërblimi ma e vogën në gjennet është sa dynjaja dhe të fishë. Dhe kur e vën diskutim këto dhe e vën analiz, nuk ka nder më të masë sa ftesa, çfarë do lloj nderi që ti bësh njeriu në dynja. Dhe çfarë do lloj halli që ti zgjidhish njeriu në dynja. Gjëra të cilat Allahu manushi i pëlqen shumë, me u ndodh afër robit, me ndihmu dhe me e përkra, musliman qoftë ose jo musliman. Ama kur e krahason me shpërblimin e madh që merr ai person për cilin ti ke qenë sebeb që ajtë kthehet në rrugën e Zotit, nderet e dynjas nuk kanë lidhje. Sepse si që përmendëm edhe herën e kaluar, një kamzhik në dynja ose me i favendi një shkopi, është ma e mirë se sa dynja edhe 10 fish. O men ahse nuk kole mim men da ila Allah, nuk ka ma pun mirë, se sa e qëfton rrugë Zotit, punon pun të hajri dhe deklaron që është musliman. Hafiz Ali Korça, Zotë e mëshiroft, thoshte disa vite para se të ndroj jetë. Një nga problemet kryesore me cilat përballet Islami në trojet tona është se dietarët kanë filluar të shterojnë. Para do vitesh sot nën vet numroja mbi 1000 dietar, të cilët mësonin breznitë dhe i ftonin rrugë Zotit. Dhe dinin me udhëzu njerëzin për tek feja e Zotit. Kurse në këto ditë në cilat ne jemi, thotë unë maksimumi numroj 50 prej tyne. Dhe nëse nuk do të ketë, thotë institucione, pra nëse ne si musliman nuk mobilizohemi, që të ngremi institucione dhe medrese si modeli i parë, që nëzori si puna e Ali Korçës me shokave Bidibrës dhe Ismet Dibrës, thot shumë shpet këto djetarë kanë me shteru fare. Edhe me të vërtet, reforma e parë që bëri komunizmi, të cilën fatikisht e nisën edhe ata para ti, ishte shterimi i burimeve të Islamit. Kryesisht, shterimi aty në burimeve që nëzirni djetarë dhe hoxalarë dhe ftuz dhe edukuz, dhe mësuz dhe muderrisa. Gjematin dëruar, Islami është mirë për dhe e sa në faqet dheut, kaftus që ftojnë në rrugë të Zotit. Islami është mirë për dhe e sa muslimanët janë në nivelin e duhur të ftesës në rrugën e Allahut mënush. Njerëzia është mirë për dhe e sa në mesin e tyre, ka njerës që din me uzu këtë njerëzim për tek drita e Zotit. E kullu ma të smauna, wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiru, innahu huwa al-ghafuru rahim. Bismillah, alhamdulillah, wa salatu, wa salamu ala Resulillah, wa ala alihi, wa sahbihi, wa menu ala. Filloj me emrin e Allahut më shërës, më shriplotit, paqe dhe bekimet e Allahut, qofshin mbi pejgamberin tonë Muhammeden, alayhi salatu, wa salam, familjen e ti, bashkohësit e ti, dhe gjithat atë cilët e pasuan, dhe do të pasojnë deri në ditën e gjykimit. Pejgamberi, alayhi salatu, wa salam, urdhon e thot, unë me ju, pra unë si ftues dhe ju si të ftuar, jemi si puna e një personi i cili ndezi një zjarë natën me ungro. Mirë po insektet e pandehen zjarin dritë dhe uturën flutrat dhe mizat drejt zjarit duke e pandehë dritë. Dhe ky njeri që e ndezi zjarin ungrit në kam duke i përzan këto flutra që të mos binë zjarë. Dhe ka prej këtyne flutrave që kthehen mrapsh dhe ka prej këtyne që binë zjarë duke e pandeh zjarin dritë. Dhe ka prej atyre për ju shtot pejgamberi a.s. që une kapi për krahu fort për me e tërheq nga zjarri. Dhe ka prej atyre që më tërheqin krahu dhe më shptojnë nga dora dhe hikin zjarë. Pyte ashtë pse ka që i prokupu pejgamberi a.s. me ftesën rrugë Zotit. Për arsye se pejgamberi a.s. tashmë yakini i tij dhe siguria e tij në ekzistencën e xhennetit dhe xhehenimit
ishte e pa diskutueshme dhe pejgamberi alayhisalatu wassalam e dite shumë mirë se çfarë e pret njeriu pas vdekjes. Prandaj dhe pejgamberi alayhisalatu wassalam që në momentin e parë që i tha Allahu më anuqë më endhir ashira të kel akrebin, dhe paralajmëroi të afërmit të tuaj më të ngushtë, u ngjit mbi kodrën Safa dhe i thiri njerëzit pra fisin e tij çdo barkë vetvete. O fisi filan, o fisi filan, o fisi filan, umblodhën gjithë. Mi po mënyra se si i thiri pejgamberi alayhisalatu wassalam ishte si puna atij që thirr në rast lufte. Dhe ju tha pejgamberi alayhisalatu wassalam, a keni dëgjuar ndonjëherë prej meje ndonjë gënjeshtër? I than jo asnjëherë. Po nëse do t'ju kisha njoftuar që mas këtij mali është një ushtri që do më ju godit, a do më kishi besu? I than po, asnjëherë s'na ke gënjë. Atëherë tha pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, inni nadhiru lakum baina yadi adhabin alim. Dijeni se un jam një profet për Allahut mënushëm, paralajmërues pran një ndëshkimi shumë të dhimbshëm. Ana wasaka hatain. Thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, jam dërguar un edhe kiameti si puna e këtyre dy gishtave afër. Wa man mata faqad qamat qiyamatu. Dhe kush vdes, thot pejgamberi, kiameti për të ka filluar. Pra pejgamberi alayhisalatu wassalam e dinte shumë mirë se çfarë ndodh me njeriu në momentin që vdes, pas vdekjes direkt. Edhe xhenetin e shikon me sy nëse është prej xhenetlive dhe xhenemin e shikon me sy nëse është prej xhenemlive. Prandaj edhe pejgamberi alayhisalatu wassalam ishte kaq i mobilizuar natën dhe ditën me i ftuar njerëz në rrugë të Zotit. Edhe pse pejgamberi alayhisalatu wassalam bashkëjetonte me kafirat, me mohus, me politeistët. Kjo lloj bashkëjetese kurse si nuk e asbehte pejgamberit alayhisalatu wassalam. Atë nxehtin e shqecimin krahror me i ftu njerëzit tek feja Allahut mëmush. Dhe thoshte pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, "Lau ta'lamuna ma alam la bakaytum katiran wala dahiktum qalila." Nëse do dinit atë që di un, do të qihet gjatë çanit shumë dhe do të qeshni të pak. Prandaj dhe pejgamberi alajhi wasallam duke ditë se çka e pret njeriu pas vdekjes, edhe në momentet më të vështira ku njeriu mallkimi i del natyrshëm nga barku. Pra si në betejën e Uhudit që e lëndun rond, pejgamberin alayhisalatu wassalam e lëndun keq, tha pejgamberi alayhisalatu wassalam, Allahumma ighfir li qaumi fa innahum la ya'lamun. O Allah, manushe fale popullin tim sa ata nuk din. Pra përfituro pejgamberin gjakos, dham të thyme, koka e çame. Dikush i tha, nuk po i mallkon o pejgamberi Zotit. O Allah, fale popullin tim sa ata nuk din. Një ditë pejgamberi alayhisalatu wassalam po flinte gjumë në hijen e një peme. Shkoj një për politeizve dhe ja mori pejgamberit shpata që kishte varë në pemë. E nëzori nga klëfi i shpatas dhe ja vendosi pejgamberit në kraharorë. I thao Muhammed, kush do të mbroj ti tashi për shpatas time? Pejgamberi me qëtësi u ngritë dhe tha, Allah, ma nushë ka me mbrojt. Ju dridhen durët këti politeisti dhe i ra shpata nga dora. Pejgamberit sa se me mori shpatën dhe i tha, po ti kush ka me të mbrojt ti tashi për meje? Tha, falja jote dhe toleranca jote. I tha pejgamberi sa se a bësh musliman? Tha jo. A do m'japësh fjalën se nuk do bashkohesh me ndonjë ushtri që do na sulmoj ne? A do m'luftoj? Tha po, ta jap fjalën. Atëherë si tha pejgamberi sa se m'largou. Një ditë pejgamberi alayhisalatu wassalam ishte me dikë prej politeistëve dhe po e ftonte rrugë Zotit i tha Muhammed, nëse ma sillat pemën prej atij këtu, ta bësh pemën të heci, unë do bëhem musliman. I tha pejgamberi, bësh? Po, tha bëhem. E urnoj pejmën pejgamberi sa sem dhe jertë të kamët. Edhe prap nuk u bë musliman. Sepse realisht ata që dun me u këthy ke feja Zotit nuk kanë nevoj për argumentat tjilë. Me gjitha të pejgamberi nuk ishte dore, që diqme. Për ta përmbyllë o gjëmat, një dit pejgamberi sa sem shikone me fja dherën qarë nivelli arin të shqecimi pejgamberi për stu njerëzit. Një dit pejgamberi sa sem pofton të rrëk Zotit dhe erdi një për këtune cubave i fort, pehlivan. I tha pejgamberi Muhammed, po pranove tha të kapesh me mu mundje, nëse më mund do bëhem musliman. I tha pejgamberi, bujrëm, tash i përfitero pejgamberi me u kap mundje, si më tha me, i tha pejgamberi, bujrëm. E kape pejgamberi erzoj, njëherë, i tha bëhem musliman, ja tha s'bëhem, për s'dyti kapemi, kapim për s'dyti, prap erzoj, prap për s'treti, prap erzoj, prap nuk u bëhem musliman. Dhe realisht o gjemat, kër e kam ledzu këtë hadith pejgamberit a.s. kam thanë, pejgamber duke bë mundje, përfitirojt ashe i hoqën, si me thanë duke u kapën në i... Ja, që di,
Ne nuk kemi mësu me i bë këto hajgara në, si shtonë Kosovarët, më në majtë më mberit. Por du me të rejgjë vëmendjen, ku? Profiteroni se sa ishtë qëtësu ishte pejgamberi Ali Sotu Selam për tiftu njërët në rukët Zotit. Pranon të pejgamberi Zotit me më mundje. Si e si me të rejgjë tjetin ke feja e Zotit. Se dikush e do me mundje, dikush e do pejgamberi. Dhe në fund prapë nuk u po musliman. Ali Sotu Selam. I lutëm e Allahut më nënë që të nga përdori për mirë. Një nga arsyet kryesore, pse kjo temë, është sepse dal nga dal, pra ose të përthuj se jemi fut në sezonin e verës, ku njerëzit dyndën në Shqipëri, të huj, e të mrençëm, e refugjat, shqiptar, nga rajoni, e tjerë më radhë. Le t'i kthehemi pak historisë, ajo që i ka bën njerëzin, që në Indonezi, në Filipinë, Malajzi, e tjerë më radhë, në Amerikë të Jugut, në Amerikë të Veriut, në Europë, në Afrikë, musliman, nuk kanë qenë shpata, xhamat. Kanë qenë sjellët e muslimanëve që kanë buru nga shqetësimi i thellë në shpirt. Mos e neglizhoni fjalën, mos e neglizhoni sjelljen, mos e neglizhoni preokupimin për me i ftuar njerëzit tek feja e Allahut të manushëm, mbase bëhesh sebeb që dikush kthehet tek feja e Zotit dhe ja merr sevapin në dynjë dhe në ahiret. Inna Allahu wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل على محمد في الأولين اللهم صل على محمد في الآخرين اللهم صل على محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين اللهم أعز الإسلام وانصر المسلمين وانصر عبادك المستضعفين في كل مكان يا رب العالمين اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين وارحم موتانا وموتى المسلمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون وأقم الصلاة.